çmimeve. Janë rritur çmimet. Dhe sigurisht që kjo është kujt? Çmimet e produkteve, të mallrave, çmimet në tërsi. Çmimet në përgjithësi. Jo, e kam për çmimet në tërsi. Mirë po, sigurisht kjo ka reflektuar edhe në sektorin e turizmit. Dhe sipas gazetarëve tan në qytetet e ndryshme, të paktën sipas gazetarit ton në Korçë, në qytetin e Korçës në juglindje deri në një vit më parë hotelet ishin të zëna pothuajse të tëra. Ndërsa këtë vit për shkak të rritjes së çmimeve nuk janë zënë as 30%. Paktën këto janë raportimet. A do ketë një grup, një task force, apo një grup kontroli nga ana e qeverisë përsa i përket abuzimit me rritjen e çmimeve, nëse ka? Dhe kam dhe një pyetje tjetër se si ndikon dhe rënja e euros në fakt tek sektori, për paketat turistike konkretisht? Unë nuk e din ka e keni raportimet, po raportimet e rregullta që ne, që Ministria e Turizmit ka edhe nga tur operatorët, edhe nga hotelet, janë që hotelet janë të gjitha të rezervuara për në masën më të madhe. Po, nuk e kam të provuar këtë gjë dhe nuk mund të flas në mënyrë kështu kaq empirike. Unë se kam të informacion, kështu që përderisa se kam të sakt, nuk e konfirmoj dot. E para, dhe unë mund të them që gjithë hotelet e Bregdetit, po pastaj le të flasin dhe kolegët që i kanë përvojat në kontratat e tyre, shumë nga kolegët e Besnikut më kanë folur për hotelet që janë të rezervuara deri në shtator. Në Shëngjin, në Velipoj, në Durrës, në Kavaj, po me që përmendët Korçën, mund të përmend Gjirokastrën. Gjirokastra është e tëra plot. Është e tëra plot. Përderisa unë që shkoj çdo javë, e kam vështirë të gjej hotele, të gjej hotele dhe kjo që në prill, që në maj, që të gjej hotele në hotelin ku të gjej dhoma në hotelin ku dua, sepse janë të zëna, kjo është prap një tjetër e dhënë. Ndërsa, përsa i përket çmimeve... Abuzimit me çmimeve. Unë nuk e di nëse është abuzim apo jo, unë mendoj që ka një treg, i cili nuk rregullohet duke ndërhyrë qeveria dhe duke thënë ti hoteli këtu ul çmimet ti. Kjo është ka dy elemente për mua. Rëndësi ka që duhet të ketë për të gjitha kategoritë. Pra, ka dhe hotelet shtrenjta, ka dhe hotelet lira, ka dhe hotele mesatare. Rëndësi ka që ka për të gjitha xhepat. Ajo që është më rëndësishme është transparenca. Nëse çmimet janë transparente dhe nëse operatorët turistik, hotelet apo shërbimet e tjera private paguajnë rregullisht tatimet dhe nuk gënjejnë, atëherë rregullon tregu këtë gjë.